بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، فلدني بدل أقليمة كتابين من الله جل شأنه أتفع لدروين بريدي ربك بريدي دين دفع لدروين صلوات والسلام على رسول محمد صلى الله عليه وسلم واشهد أن شيرا زاد جل وعلا شوقيتا بفهمين نتين بشوق دي سيجار نسني أذن بيدي دادا شعر أسوي دين دين جكيمة تدروا غزر مرين زاد جل وعلا صد دوت مندوع مجا تيش بادروسي دي سامسي مليت صور نغا نسورة شونة شكورة نبران سورة تلا لغاريت البلاي سورëve më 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 shumë në libën e Zotit Gjendje Vala. Sure cila në tregon se cila është rruga suksesit edhe cila është rruga e dështimit në këtë botë dhe botën tjetër. Allah i arrujt. Për dhe sy Allah është më dhe këtë sure që të nëmsoj njëre parimet, kondita, regullat e suksesit. Çdo punë këtë një, qoftë aspekt në dijes, fakultetit, qoftë dhe aspekt në bidizit, pa pas plane, pa pas parime, pa pas regula, pa shkizu kohën, nuk ka për të pas sukses, asaj biznis, asaj në dhije. Për të syrë Allah, asë dhe shkizu në kësë në Kur'an, e cila raditët me numër në ndorë 103 në Kur'an, nga se Kur'an i ka 104 në sure, kjo sure është sure e me ratë 103, në gjuzin 30 apo gjuzin e fundit. Dhe posedon kjo sure tre ajete shumë të shkurta. Mirë po këto ajete janë madhështore. Kjo sure ka zbrit në Mekë. Sa që për kjo sure ka thënë Imam Shafiu, po mos dhe të briste Allahu ndo një sure tjetër në Kur'an, jashtë surës El-Asr, do t'i mjafton të njerëzve. Kjo sure si urdhë rëfim drejt Zotit, drejt suksesit. Edhe të do mjafton të kësure për të treguar se kush është njëri i dështuar, kush është njëri suksesshëm, kush është njëri pra fitimtar. Andaj pa parim, pa regullë dhe kësure, pa kondita, nuk ka sukses, nuk ka bereqet. Tha Allahu Azza wa Jalla, wal asr, pa shkohen, Zoti Gjallë Wala të ndruar që ma betuan dhe gjërat të çmuara. Dhe ajë betohet në shka doja edhe kur doja. Kur kush nuk e pyt Zotin, apo nuk i thot Zotin pëse më betohet në këtë punë dhe në atë punë. Aja është një dhe i vetëm, edhe bënë që marë kush marë doje, dhe bënë që marë doje Zotin që të varë. Andaj Allah më betohet në kuan, për në treguar njëve se kua është elementi më një qëmuar pas besimin dhe jetën e besitare. Dhe shfrytëzimi kësaj, jep sinjal që ti një me qenë i sukses shumë. Mos shfrytëzimi i kohës, kalimi i kohës pa usha, pa plane, pa parime, në jep me kuptu që keme qenë njëri të shtak, si ndije, ashtu në punë, në biznes, edhe jetë në mafësora dojnë arrujtë. Për të syrë, gjithë shumë a jetë i Kur'an, që në nëndzisi me në shfrytëzu kohën. Gjithashtu me ka përja se më ka thënë, në jep me tërni, me dhëgullu në fija këtë dhiru në nësë, të sëhatu, dy begati njerëzit si ati i kimetin, dhe njësa t'i ka në nërë pronësi të tyre, e para është shëndetin. A i cilë është shëndeshëm, vëse me shpizu shëndetin për punë, vëse me shpizu shëndetin për dije, për kreativitet, pasaj ku t'i ndodhe, t'i ndeshje, mbetet sa ka të Allah në luj, i ofrot një punë, kërkon punë, mirë po e thonë jo se i valit së punë dhe me pranë. E me halë njëse se ka shpizu këtë punë, për të asyë dhe pika zëmë, ma shrojët për shëndetin edhe nuk e shëzëmë. E dito është kuha e një, asë nuk është martumë, asë nuk është punë, është një livë, s'ka angazhime, me nëse me shëzëmë këtë kohë, maksimum, për me marë dhije, me ua frutë të Zotit, me përku për e qitë në jetës, angazhua me gjërë të kohë, pasaj nuk
Por të kanë kur s'ka varë. Me që përmën të rritë, me që përmën të me dhe kratë në rritë. Andaj, kjo islam, në urdronë me pasë parime, së në ka ku zotë i këtë një me të kusë i pasë të përmën e në të parime. E fa hasi të mërë në më kërët me Muhammed dhe, a kini me kutë zotë i këtë kjo po pëshala, pa të një liqë, pa të një sistem, pa kreativitet, që këna kjo qëtu, islami e kundështon dhe dëllëmën, pasivizmi, a i nëzit për sukses, për punë, për parime, në më një që tjesi sukses në njësën, edhe për shumë e dikur, të marrë ka për një shurë kërë muslimanë, edhe namazën për farë, edhe punë e punë, edhe orë sukses shumë, me gjenë shumë budy për punë edhe për shumë për shumë qëtëra. Për dhe si e për pegamës namë, shfrizoj 5 gjera, para se më harë 5 tjera, shfrizoj jetëm, para se më harë vdekje, shfrizoj rinim, para se më plakë, shfrizoj e shumë detin, para se më harë smundja, shfrizoj e kumën e lirë, para se me usmurë, para se me unëzonë, edhe shfrizoj e shumë detin, apo masurin, para se më harë smundja dhe para fila adonjohën. Andaj, koha është element të shmuar në jetën e kësëndarë. Shfrizim i sajë, jetë me kuptu që ka hajë për tyje. Mos shfrizim i sajë, në jetë me kuptu që për tyje s'ka hajë, që u biznis, apo në aspektin e tjesë kamarionë. Dhe Zotë tha, inë me insene dhe fëtë në fiqë husën. Thotë, pari kështë Allahu, të gjithë njerëzit e humbi kohën, janë humbje, zdime e të jetë dhe parime, s'kanë kuptim të jetës, jetoj pa ushalë, pa parime. Mirë po këtu, bojnë për jashtim të kush. Kush me ta uzot, ata që kanë jetë në tyre me parime. Ato parime në katër kryesore. Kush i vepron këtë katër parime, ka me qenë i sukses shumë. Kush nuk i vepron, sa do që mundohet, nuk ka mundësi me arrijë suksesin. Asë këtë bërë asë mundësit. Së në to, illa në ledhine, amenu. Të gjithë njerëzit janë humbje, mos shpërzim kohës, për pas atyre që besojnë Allahun pas të rëgjerë. U ami në salihat, edhe bërë për të mira, u atë vasë u për hap, e shumon një tjetër për me pasu për tjetër, u atë vasë u për sakët, e shumon një tjetër për me për sakët. Për fatë të keqë, këj pas qërim që e ka dhonë Zoti, a është prezent në mesin e muslimanëve, i thotë vetë i muslimanë, a e të po të shka, a da për shumë, qëka e të po, s'ko di, ku e të shku, zdi, shmanë zdi, kafër si kafër të alishoj shkoti, ku në hati qka, Allah e rrujë, si ka muslimit më vetit, muslimanë, dhe fali namazin, i fali që pa, a që e namazan, edhe qëka e të po, zdi, o, që shmanë zdi, shokë e shku, a ne s'ma në ndohet, mi më vetit muslimanë, edhe me pas jetën kejtë, da është të përshalë të rrujë. Andaj muslimane duhet pa tjetër, besimi e dyta puna mirë. Së në thotë një e feja që një të një gjami, së në thotë një e feja në mbluk gjami. Për dhe si o do thotë, ku të akurin në mazin, dimi për gjami, ku me shkua zotë? Thotë, u anë të shimu filarë, shpëndanë në topën e zotit, a qëtëri të mëfyre, qëtëri ka, qëtëri fush, s'fa më në gjami, fale që po shka, përna. E jo me një që ditën, të poshën në dhe më a dhe kjo është vete cila, në mësot njëve me gritë në nivellin e vedijës, në mësot njëve me qenë kreativ, e jo me qenë pasit të avanë rrugë. U e të vasë në pilë hafë, edhe me shiru një gjithin për mirë, e shëf një gjenë që ka potencial me punu, mos edhe se ka të vazhdo mirë një di mund, ka thërë për shka diti, a diti shka me mund, ka bëjt ka pjekin jetëra, bëjt një shka, për a farë të syje, nga të shakisia madhe, shumë të zërdanë, babirësa, ngurë me qarë, i ka nëmë familjarën, sarkata, qyqona, ata ka një të mire, po ti që ke po një atë një që më ishë franë, mos e qo, fund vitit, një me të ishë franë, leja një të levator, leja një shka, sarkit, me qarë të do, shtë një atë një mu, se pasaj e vazhë në vishë e prejtë një njën, apo e shumë telefonin, ka kanë arë parë të bërë pasë kanë. Andaj i zami nuk nëmë sonerë që të të bërë edhe njerë të pika mesam me mirë, i thaj të kërë Allahu, a kish njerë e mirë, po e arës këllo, a kish a kish, po, thët mungon e të shka qëtë, thët me jose beja qëtë, shko, thët kësa i hava dhe të ndima i herë qëtë sy mos i shonë, që shmajë, sy mos i shonë, mësë mund qëto, me zga dore, puna, pika mesam kërë e parë, mas njësa jave, këtë njeri, i thaj arës këllo, kur dha ashtu, mungushtove, u kuqa, ama kësa i fjale, ja ka shkajë. E shumë njerë sot, përra në shkoma, me i timoj, me i keshme, ma mirë fuja njerë të të kushit mirë, në të mirë dhe mërë, se djesë ka me thonë bravo, fali në djesë të thonë, se sa mja veshë mire, edhe njerë shumë ka pasarë në gjithë.
i profesor, dhe sa të një gjumaja, dhe sa të falet, edhe ju që i kryni obligimet të dore, herë të kërë me sopë, pra dhe syje sopëri ndohë të listan tre loje, sopëri mos me po gjumaja, sopëri me i kry i batjetet, edhe sopëri më u lërgu nga gjërat, a me me më u bajtu me caktimin e zëmëtën. Të jënë tre loje të sopëri, a ma i në një cili ka sopëri. Allah fëtë, inë ma jo fësame une, Allah i shpëllem sabërlit me shpëllime maramjese dhe shpëllime të mdoja. Andaj të zhëtë në mabë që Allahu të lërgoj nga me cilën pasivitetin dhe pëllëpën. E lusë Allah që në herë vedije e cilën e mabë që të përgjeri në grabë të përnojmë që ka aspekt në dije, që ka aspekt në punës, mësë duhemi pasiva edhe me shumë se u shpër asko dorën. Kjo fejë është me fejë kreativitetin, fejë e nivellit lakë, fejë e vedijes në ngritur, e nuk është e vedijes në ullë edhe e vedijes që në prit kush po të kështë, kush po të dimon edhe kush po të anë gjithu. Andaj me leve që të misurë shumë e shkurtur, mirë po me mësime dhe porosi madhështore. Barë këllë avë të uvele për finë kurani mësune, më në fani uvele për finë me kultu, për me asë vetë më stafë të nukohet të uvele për në, për në sajë më sëjnë me një kulli dhe me festofë të uvele.